إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلى هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، انك تجعل الحزن ان شئت سهلا. وبعد، فلندرم الله مضرور تبارك وتعالى تشي بركات الارض مضريس تي ata që o dhezan Allahu nuk ka kush që humbë, ata që humbë Allahu nuk ka kush që e o dhezan. Gjdo gja është dorën e ti subhanahu wa ta'ala. E lusëm Allahun e madhruar me na shtu e dijen, me na bërë me kuptu hakun dhe me pasu atë. Më në e fërcu zemrat tona në dinin e ti, qysh në e ka ndryqu këto zemra dhe në ka odhëzu. E lusëm në artë madhërin e ti që të në bëjt të jetojmë si muslimon, të vdesim si muslimon, dhe të takohemi me ata burrat të mëdhej, me të cilët i madhëj Allah ka qenë i knaqër, sa kanë qenë ata në këtë dënja. Allahumma amin. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra musliman, edhe mëtej jemi në sure Ash-Shuara. Ma konkretisht jemi në ajetin 105 të kësaj sure të bekuar, deri në ajetin 122 po të njëjtës sure. Kujmodhi Allah të bareke wa ta'ala, pasi që e ceku Musaun alayhi salam, respektivisht fragmente nga jeta e tina, jo në detaje, fragmente nga jeta e tij të bekuarin, nga misioni i tij i madh i shajit. Pastaj i ceku Ibrahimin alayhis salam, gjithashtu fragmenten nga jeta, nga daveti, nga debatet, polemikat e tij, popullit e tij. E që këto dy tregime ishin për të dhënë gajret Resulullahit sallallahu alaihi wasallam për ballë sfidave me të cilat a i balafaqohi në Mekë, ku thuaj se krejt dijane kishte kunder, dhe mërzitej, brëngosej, si te për me shqetësohej, pse populli vetë po e luftojnë ka që shumë. E Allahu deshë me i të regu se këtu janë ligjet pejgamberëve të mëhershëm, karshi popullit të tyre, një të sfida i kanë pasë, ma dje dhe më të mëdha, ja kjo është Musa, ja kjo Ibrahimi,
edhe ta shepasan me Nuhin alayhi salam. Me Nuhin alayhi salam, e popullin Nuhit për nga krenetësia, për nga bindjet e tyre pagane i dhujtar, apo për nga i dhujtaria, për nga lufta e shpallur kunder misionit qjellor, ishte thuaj se e njëjta tamam, identike. Pra, o Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, ja kjo është Nuhi aleyhi sallam, dhe ja ne të zbresim ty disa jetë, e përmledhim jetën e ti një pika të shkurtura, jo në detaje, për ta kujtuar ty, për dha ty në pak vetave që janë me ty, se kjo paska qenë ligji Zotit, kjo paska qenë tradita të gjithë popujve, të pejgamberve të me hershëm, që të përgënjështrojnë pejgamber të tyre. E pas muhit, vi edhe të regimi i Hudit, kërshit popullë të vetë Adit, pasaj Salihut, kërshit popullë të vetë Themudit, Shoajbit, kërshit popullë të vetë Medjenit, dhe kështu më radhë. Tani, shkojmë tek ajetet një fjalë, një nga një, për të munduar me nxjerrë diçka, atë sa në lehtësën i madhi Allah të barëke wa ta'ala dhe sa në jepë sukses. E qëllimi krejtë kësaj është për të munduar të kuptuar sa më mirë fjalët e Allahot. E pastaj madhështia e kësaj krejtë është me shiju e këto ajete kuranore, me ndje ëmbëlsiren e tyre në zemrat tona, me kuptua madhështin e kësaj feje, la ilahe illallah, begatin e madhe të këti islami, të këtë saj drite qëllore, që ne kemi në gjoksat tona, në zemrat tona, dhe si të tilë ne jemi njerëzit më të lumëtur në rruzullin të kësor, të lëmët një të lëmët për imanin tonë, e të lëmët një të lëmët edhe më shumë se kaqë, nëse Allahu na ruan këtë islam, e na mundësan me vdek me këtë islam, e me urinjallu me këtë islam. E vlijat Allahut, miqë të Allahut, pasues të pejgamberve të Allahut, të barek e vëtaj. Shkojmë të kajeti i parë i këti të regjimi masa udhu billahi minesh shëjtanur rajim. Thëtë Allahu Azza wa Jal, këdhëbet qawmu Nuhin il mursalin. Populli i Nuhit i përgën jështërëjë pejgamberët. Populli Nuhit i përgën jështërëjë pejgamberët. Allahu i madhruar ndër pejgamberët që më së shumët e ka cekur, ndër më të shumët e që ka përmendur në Kur'an atë, dhe popullin e ti e davetin e ti, është Nuhi aleyhi sallam. Ka përmend, ata pejgamberët që ka përmend, por jo krejt në detaje, si Idrisin e Jupin, jo është detaje dhe lëkëflin e të tjerë, por disa e ka përmendur më në detaje, si Musen, Ibrahimin, Aleihima, Selam, po edhe Nuhin, Aleihis, Selam. Për Nuhin, këtë burë të malë, shumë të malë, kemi folur në surët të Al-Araf, kemi folur në surët Yunus, kemi folur në surët Hud, gjërë e gjatë. Kemi folur pak ma shkort në surët e Nbija, pashtu në surët e Muminun, tani në surët të Shuara, na vjen gjithashtu me emër të Allahut në surët Ankebut, dere sa të na vije surë e plot me emër në surët Nuh, prej fillimi deri në fund, i dedikohet këti burrë të madhë, respektivisht davetit të ti, dhe vendet tjera që përmend i madhi Allah të bareke o të ala. Andaj, për deri sa neve që kemi folur në detaje,
Ata që kanë thonë librat e tefsirit, po edhe më në detaje, ata që kanë thonë librat e historisë, sepse ato e kanë kitë fush më shumë e shtjelojnë më në detaje, për derisa kemi cekur më herët më shumë se një herë, nuk kemi nevoj gjdo detaj të cekur për Nuhin alejhi selam ta përmendim tani, por në pika të shkurtura, duke ju përmbajtur ajeteve koranore që i kemi pranë vetës, ndaj themi. Pra, e cekum ajetin koranor, fa Allahu Azza wa Jall, kadhabat qawmu Nuhin il Murselin, populli Nuhit alaihi salam, i përgënjështra i pejgamberet, populli Nuhit i përgënjështra i pejgamberet, e Nuhi alaihi salam, ishte apo është pejgamberi i parë në rruzullin të kësor që ka dërgu i madhi Allah. Mund të bije pytja e që ishë bëngët Nuhi me qenë pejgamberi i parë, apo pse të thuhet atina pejgamberi i parë, kurse ne e dim që të gjithë se edhe Ademi alaihi salam ka qenë pejgamber, madje është i parë, njerëzimit njeriu i parë, e pse pëthejimi Nuhi pejgamber i parë, kurse para ti është Ademi alaihi salam pejgamber i parë dhe të njëjtën kohë njeriu i parë. Përgjigja është se në gjuhën tonë ne i themi pejgamber, ama në terminologjinë e shëriatit islam dallën njëri prej tjetërit, sepse Ademi nuk është rësul, por është nëbi, ndërsa Nuhi është rësul edhe është nëbi në të njëjtën kohë. Nga se pejgamber të Allahu të bareke wa të ala, kanë qenë ose kanë qenë embia shumë si i nëbi pejgamber, ose kanë qenë rësul, shumë si fjales e Rasul, Rasulullah, Muhammedun, Rasulullah, Rasul i dërguar i Allahut. Edhe ta dhe ta të dërguar të Allahut, ama misioni i tyre ndryshon prej njërit një tjetrin. Këte kemi cekë ma herët, e kemi cekur dësa armatje, e kemi cekur edhe në akide të havije, këtë qështë, sepse shtjelën imam të haviju pakës, paka shumë. Por e përmendëm ja u kujtu sepse nga një herë hutohet njeriu dhe thëtë pëse pëthemi pejgamberi i parë për Nuhin kërsa Ademi është para ti dhe edhe a i ka qenë pejgamber. Pra përgjitja është shkurtimisht se Ademi po ka qenë pejgamber ama nëbi dhe jo rësul, ndërsa Nuhi alaihi salam ka qenë nëbi dhe ka qenë rësul. E dallimi i mes nëbi dhe rësul ka disa mendime të ulemave, për si jemi këtu për të cekur në detaje ato, por ajo që ka unë mendoj që është e favorizuar, apo që është e sakt, inshallah, ta'ala, është se nëbi është thjesht vetëm pejgamber i shpallur prej Allahut të madhruar, të cilit i flet Allahut qovë drejt për së drejti, sikur se që ka folë Ademit, ose e fletën për njëtë me lekut Gjibril, sikur që ka folur, që ka folur Zekeria, ose ka folur Harunit, dhe pejgamberve të tjerë, të shumët. Por nuk kam mision të ri, nuk kam mision të ri, ama është i shpallur, i frimzuar, pejtë madhët Allah Azza wa Jall, ndërsa e Rasulë, po i njëti i frimzuar, i shpallur për i Zotit, i fletë Allahu qofë drejt për së drejti, si kurse Musaut, apo në përmjet me leku Gjibril, si kurse pejgamberit ton, sallallahu aleyhi wasallam dhe pejgamberve të tjerë. Por, vije Rasuli me mision të ri, me legislatur të re, dhe shumë herë, apo jo rralë herë, edhe me liber qitap të ri. Legislator e re, cila ndryshon e anullon të kaluaren. E nëbije e vazhdan atë që ka e ka gjithë të kërësullin. Sikur se Haruni e ka vazhdua atë që ka qenë, apo që ka gjithë të këmësau. Po dhe pejgamber të tjerë që ka normës Harunit, ka qenë dashë me vazhdua të njëtin mision të mësaut. Alehi selam, deri të kardhe Davudit, dhe pas ta e ka ndryshuar pakës,
deri të kardhja e saut, legislacion i ri, dhe pas taj ka ndryshuar të ardhe e Koranit, që është prap legislacion i ri, që dalën pejt të kaluarve. Ademi kënë pat në thjerën fej, nuk pat kofër, nuk pat shirkë kohët Ademit, nuk pat nevoj për misjen të ri. Nuhin ndryshoj, kohët Nuhit, sepse për herë të parë është shfaq i dhujtaria paganizmi. E që shka thonë Ibn Abasi, Allahu e pas më shërua, radi Allahu anho, Allahu që ofti knaqër me te, që e cek Bukhariu, thot me Sademit alejhi selam dhe me Nuhit kanë qenë 10 shekuj. A i thot fakt 10 kurun e karë përdoret për gjeneratën gjuhën arabe dhe përdoret për shekut. Kanë qenë 10 shekuj krejt në tauhid, krejt në fjallën La ilahe illallah. Ska kufër, ska idhujtari, ska paganizm. Ka gjunahe, po, sikur se Kabili bo një gjunahe, mjë të blane vetë, gjunahe po, por jo paganizm, jo idhujtari, jo kufër. E më vënë, vdëqen disa burrat të mëdhej, dhe populli pasarës të tyna, po ata që metën e mërzitën shumë, iblisi malkuar, e haja shtë malkuar, Allahu malkuft, ata dhe ushtrinë e ti nga njerëzit dhe gjendët, nuk len asë një shansë mirë absolute me ikë peshur e dëzu. Insani nuk e din. Insani nuk e din. Dejt bje bëm, bile me kanë me eran men, kur bje dëngë të rëzohet e kërëse të krytu mirë, po ka në herasa të si bjen men. Për ata insani është i thot miskin, i gjari, i shkretu. E shfrytëzoj mërzinë e tyne për të parinë e tyre. Dhe o shëndron në formë të një njeriu. Dhe i shkoj një tha, pjusha që shumë një të mërzitun për këta borra që kam vdekur. Këta shkojnë një vizitoni një herë të vorët e dy e tri. A ja epi një ide. Ata në kanë borra të mirë, ju duhet me i kujtu, me vazhdu me i kujtu, qysh për i kujtani. Ama është drosë e harrani, ndaj, mendimi im, propozimi im është që me mjamaru, ka një statuj, në një vend të caktuar. Dhe sahar t'ju kap juve dënjaja. E ju bjen men që ku ka largut prej fejes, largut prej parimeve, mësimeve të aty në burrave, shkën në atë vend ku jenë statujat dhe u bjen dërmend vepra aty në burrave të mëdhej. Ideja nuk është e keqe. Sim pas këtyne. Edhe këta cekt e bën një veprim të tyri. Marun apo bën skulptura në form ty në paka shumë që shkanë qenë e që janë statuja dhe i vendasen. Ta shithrejnë shtatore, bëst që thuj që shdush. I vendasen i vendet caktuar dhe për i kujtoj. Kalekje gjenerate pëllot, i blisin nuk dëshprohet leht. I malkuar, nuk dëshprohet leht. Sa përkaj, kër ka leje e gjenerat, tash të djemë të vetë, ju erdhe prap në form të një borët mirë. Dhe po ju thëto ju njerës, a pesheni që ka marë pusi juve, a pesheni që e këtë një shurë rrugën e të parve t'ju, ata kanë qenë rrugën aty në borëve të mëdhej, ata sa herë kanë pa vetën që kanë nevoj për diqka, më këndelë një shkuj kanë kujtu ata dhe kanë vazhdu rrugën e tyre. A ju të tregoj diqka që a ju bje ju e mirë? Ja, mu shemena, tha pordra. Psa i lene të statuje në një vend, pa marane se cina për shtepin e vetë kanë ja. Edhe sa bëhak shumë sahër të shehate, i bje ndërmend, a i gjësh i tyne, i pari i tyne,
dhe këndelët dhe mërë energji për punë, për mision, ide e mirë, edhe vepruan të njëjtë gjallë që i tha iblisi. Ka lejke gjeneratë, që e treta tash, a gjeneratë në kohën këtë kohë ka një tukanimi vite. Ka lejke gjeneratë. Gjeneratën e tretë, iblisi po vije po i thëtë, o ju njerës, kun tokë të bukës nuk e një jo. Pa dini ju që të partë të ju, që aqë burrat mirin kanë, aqë fetarin kanë, sa që kërë kam pas nevoj për diçka mu lutë, o zëllë shëna shi, i në frute që ta, këta e kanë luse, këta kanë, ta e dishar burrën kanë këta, këta e në kanë burrat më dhej. Ndërmjetësimi i tyne, shëfati i tyne nuk thejet më rafa të zëti. Andaj, vazhden edhe jo, kur kini nevoj me lutë zotin diqka, kur kini nevoj, qëfar do halë, dherëti, të këta, tani këta u apërcilin të zotin. Edhe këtu është hapi parë në rruzullën të kësorë i përhapje se shirkut në banë mendë edhe më se harani diri dhe vdesni. Tani, nëse mbani në këte men mirë dhe nëse këni kuptu, atër dijeni pse islami i kundërshtan dhe i luftan, thujza, statujat, idhujt, lapitar, skulpturat e të tjera. Sepse kjo futet në një regull të madhë të shëriatit islam e që quhet mas preventive. Mas preventive mjam bëllë derën një të keqët të madhe cilla mundë të kushtoj me gjehnem për gjithmonë e i raziti për qatë vepër, ku mund jetën pa to. Nuk shkatrohet dynjaja nëse nuk e bën qatë vepër. Jenë gjendje me rëziku imanin dinin tënë me hum gjenetën e me shku në gjenem për gjithmonë. Atëherë nuk e di që fa njeri juj. Tani, deshta të një kujtu se kujtej që është me rëndësike që është tje. Në parime, ne në kujtëshojmë për, muslimani, muslimani. Shejtoni, shejtoni. I njëti është i blisë si gjalla dhe sëtë. Njerëzve dhe të mjavrujt besimin, akidën, një shmerin Allah. Pse ga bojnë rrugës, pe i sa bëhaj dhej në këshëm, e pe lindës dhej në vëdekje. O, gjasat janë të mëdha, shumë të mëdha, që Allahu t'i përfshin rahmetin e vetë. Sepse Allahu kështu ka thonë, o jakëfiru ma dune dhe alike, limen një shahë. Nga sa Allahu falë qka dhe që bënë insani, ama nën shirkë, kuj të dhe. Por për shirkë ka thani në Allahë, la janë firu, e ju shirkë bi. Shirkë nuk e falë, është e kryera e punë. Andaj nësë harin njerëzë mjavru të imanin deta për sëllëshën vërë, lëmë të që arritë dhe lëmë aj që ru të imanin. Dhe kjo është kërësorja. Këtë kohë Allah e madhruar e tërgaj nga bejt e tyne, Nuhin a.s. me i thirë në rrugën në Zotit. Pa thëtë Allahu, këtë dhe betë kaumu Nuhin në mursilin, poplë Nuhit i përgën një shtrej pejgambert. Pa Nuhi shte një, këtë pa thëtë pejgambert shumë se. Kanë thanë ulemaja i përgën një shtrej pejgambert të ka përdor Allahu në shumë se, fjallën pejgamber, sepse përgënjështrimi e një pejgamberi është barazim me përgënjështrimin e krej pejgamberve. Nesët në islam, si muslimon, nëse runa zat një njeri e përgënjështran një pejgamber, let jetë nga Isa cili do qoftë, vazhdanaj tjetë muslimon? Nuk është muslimonaj. Përgënjështrimi një pejgamberi, mohimin një pejgamberi së është pejgamberi Zotit, është barazë me mohimin e të gjithë pejgamberve të Allahut. Pejgamber të Zotit në parim, në bazat e tauhidit, një shmërisë e Zotit, dhe në bazat e etikës, moralit,
janë të njëjtë identik nga koha Nuhit deri te pejgamberi jon alayhi salatu wassalam. Kur prit nuk ka ndryshuar asnjë presje. Kur e që i bie që të gjithë pejgambert nga koha Nuhit alayhi salam deri te rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka thonë besën e një zot, besën e melaçit, besën e ditën e gjykimit, besën e kadon dhe kaderën, shtyllat imanit, llogari dhënien, xhenetin, xhehenemin. Por nga ana e etikës atje, të gjithë pejgamber kanë thirrur në rruajtjen e besnikërisë, emanetit, drejtësisë, rruajtjes së nderit, majtjen e fjalës. Dhe kanë ndaluar nga haramat e mëdha, nga rana, nga tradhtia, nga mashtrimi, nga vrasja. Kur kanë ndryshu, të cilë pejgamber ndryshoj të parimet të etikës? Cilë pejgamber tha bën me rajt? Cilë pejgamber tha bën me vron njeriu? Cilë pejgamber tha bën me mashtru vllahun? Parimet të etikës jenë këto. Për të njëjtë gjë i gjejmë edhe parimet e besimit. Ajo që ka ndryshën mes pejgamberve janë çështje dytësore të legislatorës. Dhe ato janë apo vinë si rezultat ndryshimit të kohës, gjendjes, rrethanave të tjerë, sepse nuk është e njëjta kohë, njëjta rrethana, i njëjti popull, i njëjti vend, tek populli Nuhit, tek populli Musaut, tek Jakubit, tek Davudit, tek Isa, edhe tek populli pejgamberit apo imet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndaj, ai i cili përgënjeshtron i mohon parimet e Nuhit, i ka mohu parimet e cilëve pejgamber njëjtën ato. Ose pra Allahu i madhruar i quan ata që përgënjeshtrojnë një pejgamber se kanë përgënjeshtruar të gjithë pejgamber. Në fillim pa thët popullin Nuhit e përgënjeshtroj. Nuhin alayhi salam nuk e besuan për pejgamber. Pastaj po na tregon ajetin vijus. Idh qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Kujtaje te Muhammed sallallahu alayhi wasallam kur ju tha aty në vëllau i tyre Nuhu, a nuk keni dror, a nuk keni frik Allahun që jeni të bojë ju njerës? O, ju njerës, që shmë radhura njeri ju gurin e drurin e len Allahun e madhruar, që shmë njeri kur ka nevoj me lutë Allahun për shije, për bore, për thmije, për shëndete, për pasonije, tjere, tjere, që shmë shkan lutë të gurit, të drunit, të vorit, të kstatuja, nuk e lutë Allahun e madhruar, të bareke vë tala. A nuk i tut një Zotit, se mund të hidhrojtë Zotin da ju dhe që dënoj, idh kalli lëhum e khuhum, Nuhun, elatit të kun, kujtaj e të Muhammed, kur Nuhi vlaj tyre, u tha popullit të vetë, popullit vetë që farë, Nuhi musliman, Allah për që vlaj. Kjep me kuptu, se Allah i madhruar e morë Nuhin e nëzorë e bëni pejgamber nga mesi i tyne, që me qenë ma letë për ta me prënue këtë misjen qëllorë. Në ndë, kur thot dikosh, unë jam vëllai yt, të afron, të jap mesazh se një më afër me yt. Kur themi ne, o jo njerëz, ne jena vëllaza, jap me kuptu automatikisht se ne duhet ta mëshirojmë një anë tjetrën, se ne duhet ta duajmë një anë tjetrën, se ne duhet mendojna vetëm për të mirën e një anë tjetrit. Sepse fjala Allah, këtë kuptim e ka, nuk mbjell fjala Allah, për në cio një vlar miqësi, e tradhti, e vrasje, e urrejtje, ja, po në cio një vlar, shprehja vlar, në ngërthen, tërheq, mbjell, është dhe cilësit mirë. Gjithashtu, nga kjo kuptohet, se nëse të pyet dikush, a bënë me i thanë një bashkë kombasit tëmë, i cili është jo musliman vla, se te kja të vla, apo ajo është vla jyti, po, bënë me i thanë,
sepse Allah po qua Nuhin vëlla i tyre. Vëlla i tyre për nga gjaku, vëlla i tyre për nga etnia, vëlla i tyre për nga kabilja, nga fisi, vëlla për nga familja. Vlazri, pra nëse në thët neve dikush, mirë a konsiderohemi një vlëzër me bashkëm basit tanë të cilët nuk janë muslimën, po vlëzën i kemë. Edhe më sotë që i njëna. Ku për bazohesh, thujë Allahu i madhruar e ka quajtur Nuhin vlatë popullit vetë. Në vijë ma vanë dhe për Hudën, e për Salihin, e për Shajbin, e kështu më rarë. Dhe popullit, ju ne kanë qenë një muslimën. Por vla, për nga gjaku, për nga etnia, sa tërë nuk ka qenë, nuk ka pas kombe, për nga etnia, për nga fise të tjë. Vlazni lak, vlazri. Karështi kësajna, është vlaznia për nga feja. E që vlaznia për nga feja është me madhe, është me gjerë, sepse feja nuk një familje, nuk një fes etni, por i te kalen këtu këfi. Ajo një i pranën si vërteta, ama nuk ndalje të atë e fjalla. Nuk ndalje me thonë, jena, e kem këtë fe, veç fisi jonë, e kem këtë fe, veç etnia jonë, apo nësalitet jonë, apo kombi jonë, jo. Feja i te kalen këfit. E te i kalen kufit etnik, madje dhe geografik. Dhe kjo nuk është vetëm tek muslimant, por është tek fejt e tjera, s'paku të shumica absolute. Pastaj, kjo vlazri në fejt është më e fort, është më e gjerë dhe është më e fort, sa sa vlaznia për nga gjaku, për nga etnia. Dhe për përsërës edhe këte, kjo nuk është vetëm te muslimant, më banë mend, sepse ju sulmoj njerëzit, dhe i thonë ju muslimon të thonë i vlazen dhe zive të bardhe, po i thonë Allah se vlazen i kena, a pa të qka kondër ti? Po shdo kush e thët vlazen aty një që kanë fejnë e vetë, se kush nuk e thët vlazen aty një që kanë fejnë e vetë? Kush nuk e thët? Ne nuk po themi krejt fetë, se jën me mija, por në fetë e më vatë botës, dhe fetë kërësorë, dhe shumisen absolutë të feve, vlazen laki te ka janë kufitë. Andaj që mu ke tek mu? Po, unë i kam vlazen, bardhen e dzijune, Afrikanën, Arapin, e këtë dijon i kam vlazen që thujnë La ilahe illallah Muhammed Rasulullah, sepse Allah në ka thonë në Koran, inë me në mëminu në ikhve, besimtar të jim vlazen. Besimtar për nga besimi. Dhe ka dha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk ka dallim mes bardhe dzijut, mes rabit dhe Arapit, illa bit taqwa, për pas me devëqmeri. Dhe ka thonë Allah, në kërëmëk me indallahit kakum, mi mirë juve është ai cilë është më fisniku, më i devëqme, më bujarë, tjere. Këthejemi në temë, të ka jetë koranorë. Për këtëja, kër i tha vla i tyne, a nuk i tutë një zotit. Inni lekum rësullun e min, për përshkrua nuhi vetë vetën me dy cilësi. Për mi avletua tyne, kishe. Ju me lavdru vetë vetën, po mi avletua tyne, mi si e fakte, bince. Unë jam njeri besnik. I sinqert, o ju njerëz, Nuhi o rritë mesin e tyne. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam rritë mesin e tyne. E këthon pejgamberi tonë, el-emin, besnik, besnik. Besnik, dhe i kur besnik, dhe rësa tha thoni, la ilaha illallah. E që ka ndryshoj? Po qaj që ke djek edhe sët. Edhe Nuhi të njëjtë në gjamë për e thët. Unë jam besnik, o ju njerëz. Unë jam besnik. Unë jam i juve. Jam rritë mesin e ju, ju më njëhni nga vëzhlija, dhe dini që nuk më rajtë dhe nuk rajtë. Dhe dini që ju, nuk jam njeri i dalavereve, njeri që ju adu të keqen ju, dhe oj ju njerës. Oj ju njerës. Fëtë të kullahu të jërën, ndaj, për dire sa ju e dini që une jam i sinqert, jam besnik, asë nuk e shtoj nga e që mepë mas bret i madhe zët, asë nuk e paksaj. Ta mëmë, që kam thëtë, Zotin kom ja për cilë. Kjo është besnik, kjo është kuptimi fjallës besnik. Qa të më thushti, unë e për cilë. Barë dhe zi, unë nuk di ma shumë. Unë më ka thonë, shkoqo, thuje, veproje, qa të e kryon, qa të dëtyrë. Ka që? Pra, për thëtë, nuhë, unë jam besnik në manetin Allahot. Asë nuk e shtoj, e asë nuk e pakoj. Ndaj, fëtë të kullah, tëtë një zotit të ju njerës.
Frigojën e Allahu të ju njerës, mos me kundërshtani mu, mos vazhdani dhe me te i me adhurua ta ju dhe statuja, o atiun dhe ngamni mu, dëgjamni mu, binduni mu, eja një pasmeje, pasëm një mua o ju njerës. Pastaj, o ma es elukum alejhi min ajër, cilësia dy që pe përshkrua nuhi vetë vetën e vetë, pa thotë, unë nuk kërkaj pe ju e shpërblim. Punën të cilën e bëj unë, është problem nuk lypi. In ejria illa ala rabbil alamin, shpërblimin për punën që e bëj, unë e kërkoj prej Zotit ta. Dhe kështu kanë qenë tamë për nga ndërtë. Shpërblim nuk lypi për njerëzve. Po fundja, kush janë njerëzve me shpërblitu për punën që e bëjnë? Fundja. Sa mund tjetë është problemi njerëzve, karshi punës të madhe që e bënë, sa? Për ata i meqmi, e muslimoni është i meqëm, në gjithë mund e kërkan shpërblimin e Zotit. Shpërblimi dënjaz vjen dëtësor, pasus. Se për shambull, mësimi, i fesë, e shkenca fetare, po edhe të dënjas, në parim ne e bojmë për hatër të Zotit, kërkojmë për natësinë Allahot, dhe nuk më ndryshe. Ndash të dio shëriatën, më ndash matematikën, ndash fizikën, që ka të dush, njëtën më zgabëm me ndryshu, vetëm për hatër të Allahot, me fitu natësinë me Zotit, dhe më nësish më ngrit në shkallën atyre që Zotit i ka quajtur ulema dijetare e me përfitu për i teje të tjertë. Mirë, po pas kësajna, nën te, si pasim i saj, a në vinë të mirë atyre të dënjas? Vinë, se dhe një pagese, dhe një respekt për njerëzve, dhe një venë pune, do kushtë më të mirë atyete, se kështu më radhë. A më parsore, knatësia, razia, Zotit. E në veçan ti, kur është tjala me thirë njëzit në rrugë të Allah, e që është misioni, më i shajt, më i shtrajt, ama dhe më i ndishëm, sepse këtu nuk pranohet interesit dë njës, heq, këtu veç interesi i dinit për hatër të Allahot edhe kaq. E që i bije, atë përblejnë njerëzit, atë në të shkojnë, atë lavdrojnë, atë shajnë, atë trahin, atë kërcnojnë, se kërse të navi e shta që kanë kërcnu nuhin, krejtë këto, nuk janë shpërblime. Nuk janë gjitha këto shpërblime. Por të gjitha këto, nuk të ndalojnë ty, nuk tërhekin mrapa, nga këmë misjen, sepse ke për hatër të Allahot. Dhe kërkan shpërblimin të i madhe Allah të bareke wa ta'ala. Pra, pa thëtë nuhi, unë e kërkesh përblimin prej Zotit, e që është knatësia Allahot në këtë dynja dhe gjenetin në ahire. Njerës e s'kanë gjenet, gjenet ka Allahot, ajo është përblimin ma. Fëtë të kullaha vati hund, ndajo ju njerës, frigojo një Allahot dhe pasëm një mua, dyherë për seriti. Njëtën fjalli, frigojo një Allahot, pasëm një mua, e përseriti dyherë në dyha jetë. Ulemaja kanë thonë, këto nuk mund të themi së është përseriti identike. Po, e të njëta fjallë po, ama me kuptime të ndryshme. Pse? Sepse kanë thonë, se kurse nuhi pa thëtë, o ju njerës, ju për dinit që një jam besnik për hatër, runu, keni frikë Zotin, e mësëm përgën një shtërën një mu për faktin, se ju e dini që një janë besnik, andaj pasëm, një pasë e dini që janë besnik. Tëtë një Zotë dhe jeni mas meje. Dhe, mëse bënët e atimin për në një shtru mu, kur ju e dini që nuk përkrepi juve pare, as interes, as post, as pozit, as martes, as kur qa. Andaj jeni pas meje dhe keni frikë Allahun. E kanë thani bije, si kurse një riu, kur i thët dikujna për shamun, do një prindo, se dikush e thët, do një të vezhlit e riu. A nuk i tu të Zotë se për minë hakë mu, që nuk për më respektanë, që nuk për më formatë,
E ti e din se unë të kam rrit me duhet e mija, të kam dhonë me hare, me pijem kujdes për ty, pas taj thët, a nuk pitu të është Zotit, që po me hinë hak, që po nuk po më respektan, kur ti e din se sa të kam eduku, e sa të kam mësu, e sa jam përpjek për ty, pra më këtë njëta këtu. Për mja kujtu njerëzve, se kini hak të madhë, dajtë madhe të Allah të barek vë talë. Ose, e ka përseri dyherë për shkak të rëndësisë madhe, se kur se kur i thutë dykujna, kur e shesë është vërëndësishë më ju njerëzë, rruju të njeri, pas të e rëpak për për thutë, o të njeri, rruju, kje kujdesë, më shkë që të rrugë. Nuk është të e për këmja thonë, një, dy, tri herë, sepse të e qëmon shumë, e vlerësën shumë, këtë thonë një ti dhe tërheqën e vritjesi. Së dhe që tjetë, thëtë Allahu në vazhdim, kalu e nuk, minu leke, o të bake, el ardhelun, erdi përgjegja tyne. Qëka i thënë ata nuk, të lehi selam? Po donë ti me të besu në aty, po kërkën ti na me të besu ty, kurse ty nuk të kanë besu e vetëm ata që a jenë më të ulltit. A pa thujnë dash dryshë, valë, më ndove ti, paria pa e thëtë nukën, më ndove ti, që ne të pasojmë, të besojmë ty, kurse në mejliset të tua, nuk gjejmë tjerë pas njerëz të shtresave më të ullta, po kërkom pe neve me qenë bashkë me ta, shtresave të ullta, të ullta. Kështu me ndonin ata dhe kështu ishte, për nga shtresat e ullta, se njerëzit gjithmon kanë qenë shtresa dhe satja. Dhe sëtë. E vetëme sistem që është mundu, kënë se me barazu, ka qenë komunizme, ju shëmi se u se kënë nëzahë. Dhe zëtë një pejshkallqeve kryës, sore, pëse komunizme ka rritë me përhapë me të madhë, është mund që kjo. Parole atyne nuk bënë me i dalu njerëzit me klasifiku në shkallë. Ja, kanë me qenë njëjtë krejtë. Nuk ka me qenë drejtore dhe deputete dhe kryetari komunës, nuk kam me pas asë një përparsima shumë sa punëtori thjesht me lepat atje. E lip njëri atohen, po është e parritur, praktik. Pra, gjithmon ka qenë njerëzit, shkallë, shtresa. Ata që kanë pasu pejgamber këtë kotë Nuhin a.s. dhe me vërë, kanë qenë njerëzit më të thjesht. Thuët kanë qenë bujqi, blektor, njërës thjesht. Ndërsa paria e tyne, njërës të mëdhej, ata bosa të mëdhej zotnit, ata për një vetë naltë. Dhe për i quajnë ta njërës të cekt. Për ata Allahu në cek të barek o ta alam, dhe në tjetër thëtë Allahu, dhe kale lë mele u ledhine keferu min kaumihi. Paria cila e mohuan Nuhin, bën kufër, nga populli ti, pra qëtat një jitit, ma në rake illa besheren në thlena, ty nuh nuk jemi duke të par njeri tjetër përsikur se ne s'ke dalim për njeve kërgjë, o ma në rake tebake illa ledhine hum era dhe luna, ba dhe rej. Dhe nuk shofum do një mirësi të ata që të kanë pasu ty, sepse ata janë njerëzit më të ullët dhe të kanë pasu ty pa lodhë krytë, pa logikë, pa mëndu. Por për hajtë se për në thratë nashta shofum do një hajtë të pasoj. Jo me bindje, e neve nuk më nështë asë letë, në jenat më dhe jenat me që. E gjithmonë i shkon këtë dënja, që shtu i shkon edhe që shtu pëllojme dhe kemi gjithë. Ai që ka pëst edhe ka pare, kujten që ka dhe menë. Gjithmonë që shtu i shkon, që shtu kepi bjenë, është edhe sa që shtu e gjetëm, dhe që shtu këna Milan, edhe vakia din kemet këma shdu që shtu. Krejt ata njerë që kanë pëst dhe kanë pare, mëndojnë se pa tjetë me pas edhe menë. Andaj marrën të drejt me gjyku, marrën të drejt me folë, marrën të drejt me marrë vendime, me klasifiku njerëzit, me gjyku, me dhanë një keni mirë, keqë, e ti. Ta mëmë qështë jemi duke parë, sa të këni.
21 më thoi Zakia ata që kanë poste dhe ata të cilët kanë pare. E tani e kanë fitu me dalavere, e kanë fitu me merit, kush për të këshyru më aty. Ndërsa ata që kanë shkollë, kanë men, kush i gjallë si format. Nuhi Alehi Selam për ju përgjigjet. Kale u ma ilmi bi ma kanë ja me ljumë. Mu pa më drejtoni për thoni se njerës të cekt, njerës pavedijet shëndosh, njerës që se kanë përnu e fejnë tane me bindje. E ku e di une se që më shefe në ta në gjokësat e tyne? Nuk është punë e jemja një aksyra tyne, zemrat me thoni a keni perime e për mahi. Punë e jemja është me thirë njerëzit në fejnë. Punë e jemja është me aspegu njerëzve hakun, aj që e pasën është me mu dhe është prej meje. Ndërësa e që nuk kundrështon, është kundër meje. Kaq. In hisabuhum illa ala rabbi, leu të shurun. Unë nuk jam ai cili i llogariti njerëzit. Ti e ki imanin për ime, ti e ki për mahi, ti e munafik, ti e sinqer, ti e me iman më të fort, ti e më dëpt. Nuk jam munaj. Ata e bën Allahu, po thot. Llogaria e ty nëse kush e ka për ime dhe kush për mahi, i ta kanë të madhe të Allah. A, nuk për nale me menu ju? Nuk për nale për do logikën e shëndosh? E me kuptu cilë është misioni jam? Po nuk o misioni jam, unë i mjaf qëllë zamrat njerëzve? Misioni jam është me thirë njerëzë në rrugë të Allahu të barëke o të ala. Asë gjë më shumë. Pra, Nuhin e pasun kush, shtresa me ujtë e njerëzve. Që kje tradit e njëta ka vazhduar dik, teri në mek, në kohën e pejgamerit Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ma dje dhe më pas. Ku shumica absolute, pasuzve të pejgamerit kanë qenë shtresat e dëpta. Herakliu, mbreti Bizantinve, i cili numërohet mbreti më i famshëm Bizantinve, dhe cilja e rikthej edhe një herë, e rime këmbi për andurin Bizantine pas disfatës së madhe që pse i kunder persianëve. E që Allah në cekë në surët Rum, flasim anë detaj, insha Allah, për këtë mretë atje. E që në zani pejgamberin gjallë dhe ke ga, ti ka bëhet musliman. Ndëgjej për davetën e pejgamberit, për misionin e ti, pejgamberi në selam në Medinë. Edhe tha, ushtarëve të vetë, kishtë ardhur në Kuts, pej Damaskut, kishtë ardhur në Kuts, pej Shamit atje. Edhe ndërko i përësit i ushtarët e vetë, tha nëse arrini me kapë dikën, me taku dikën, nga Arabet e Mekës, të cilët e njohin Muhammedin, masëll në këto. Në të kohë fati i ka qëllu kaderi Allahut Ebu Sufjanit. Me një grup trektarësh kanë qëllu në Sham dhe rrugës të shku e nalin Ebu Sufjanin hasen e te dhe i thojnë nga je prej Mekës. E një Muhammedin po i bjone shtaj mesit tonë duhet marrë me neve. Pse duhet marrë me neve? Dohet marrë me neve. Së dhe që tjetë i futin palat përshkurtojmë të regjim është në Bukharin, fillim e cek e më në Bukharin, kejnë fillim atje. Kër fletë kapitullin për shpal, e cek e të regjim, detaje, unë përshkurtojmë. Herakliu e sjell Ebu Sufjanin palat për para këme parineve, Ebu Sufjani këta shati grupi thëtë, cilë është kresori juve? Ebu Sufjan thëtë, onë jem kresori juve. Ju tjertë, na tjertë jena bashkë me te. Tha ju rënim rapa, ti afro ma para. Afro ma nga të meje, o afro. Dhe ju tha atyne, o në këti këmja bolë dhe pytje. Nëse kënë nuk halë zëndrejt, ju veç me këri ma bani që për rënë. Musë falim ju nikë, se kënë nuk ju shem rapa. O në këmja bolë dhe pytje. Nëse kësë përgjith që drejt, ju nga pas, ma bani me shaj që këpër rënë. Ta në nëri që këto në. Nësë ka thonë nëri që për i bje që ashtë. Dhe ja bënd disa pytje, ndërë të e që përna të reseneve i thëtë. Pas e vetë njëherë kush është ai Muhammedi, apo cilës familje, apo pështohën, apo pakohën, apo danët, apo dezertojnë që bëhinë në feje. Ndërë pytje që ja bënd që përna të reseneve, këto i thëtë.
cilët njerëz për e pasojnë atë. Të pasurit, apo të varfurit? Tha jo, Allah, kërësisht të varfurit. Tani I pyetje, boni, dikur një adhët pyetje me thonë, pra fërsisht, në fund, I tha për këthysit vetë, thuj të ashtina këtheja ti. Të pyeta për këte, tha që shto, unë për thëmë që shto. Të pyeta për te, tha që shto, unë për thëmë që shto. Kur vijet ashtë të kje pyetje, tha të pyeta se kush për pasën. Më the, se pasën fukarat jo të pasër. Ta shumë për të thëmë ty, kjo është tradita të gjithë pejgamberve. Kjo është tradita të gjithë pejgamberve, që shtu ka qenë hanë në dënë të pejgamber të Allah. Pra, një të njëtë të pejgamberi jonë, të një të njëtë të Nuhi dhe kështu më ratë. Paria nuk e besan. Pse mendojnë që jemë dikush. Njërës të thjesht, ma letë të pranojnë hak. Shkojmë, vazhdojmë të ajete tjera, sepse kemi endë bukur shumë me folë. Thëta, Nuhi a.s. në vazhdojmë, o ma anë bitari dhe mu'minin. Onë nuk mund të përzë, për mejlisëve të mija ta njerës, për fakti pëse janë të thjesht, pëse janë fukara, pëse janë bujqi, pëse janë blektor. Kjep me kuptu, se ata lëpen për Nuhit me I përzanë. Pe me gjelisit të vetë fukarat, ndash në tarë në mullë me ty. Sepse hejët e dikush e në ta, ta të më dhej, dhe që shullu në me njërës fukara. Dhe kjo është pej pasojeve të pasunis të këshumë njërës, për pas ata që im shërën zoti, tu të rritë pasunia, tu të rritë menja. Tu shtu pasunia, tu të hivetja në hojnë, dhe sa dikur i manë hundveç për pjetë e për të në ullë të poshtë. Dhe t'i ullë me latja vdekjes. Për ata, kur më se bo mara kësë te, përve me ka një pasën. Lëtë Allahun dhe thujë e zëtë koftë hajrë. Sepse nuk janë të pak të ca që I ka humë bë pasënia, po edhe postë e pushtetë. Dhe këqëri vlaznit tonë, qëtu, tokën tonë. Sa njeri ju se nuk e kinë gjemi për shkak se ka bu dy dinari ka shtinë gjemë, Sa njeri ju në kalan e keqë e kalan namazë për shakë se ka marrë një pas të lathtë. Saki. I njëri ta, një. Pra, përzinja ta, ne dhvim ty. A nuk e thanë që shtu pejgamberit tonë, sallallahu aleyhi ve sellem, përzinja Khababin, përzinja Ammarin, përzinja Zejd bin Harithe, përzinja, ta në fukarak, ta në sklav, ta në rëbë, Dhe zakja habesh të kje qipis Qyshna me ta më ullë bashk E Allahu I tha pejgamberit Alehi salatu o salam Një gjatë tjilë nuk bjën shprejhje Po la tatru dhe ledhine Dune rabbehum bil qadate O la shiri dune vajqe Mozga bëme I përzanat atë të cilet E adhorojnë zotin e tyre Sabah dhe akshum Duk e kërku knatësin Allahot Ma aleke min hesabihim min shej Wa ma min hesabek aleke min shej فتطر دهم فتكون من الظالمين رويو مسي برزن تثرن رب زوتت كوش ديان مير سويا فوند فوند يان نو كشت برنيا نو كيان غليرات نو پاسرياش نو پاست پوزيتا ني نيريو غليرا ني نيريو شكارشي غليرا وتتسلات اي پاسدان ني نيريو karakterit që e ka. E vlera më e madhe që mund të ketë një njeri në ruzullin të kësor gjatë jetës e ti, është imani në Allah në madhëruar. Nuk ka vlerë më të madhe. Dhe kjo vlerë bëhet edhe më e madhe kore pajis me vlerat shumëta të etikës të ahlakut. Dhe këta ishin ashtu, se ku pat njeri më të vlefshëm se sa Bilalli, Ku pat njeri më të madhë se sa Suhejbi, ku pat njeri më të madhë se sa Ammari, ku pat njeri më të madhë se sa Zejd bin Harithe, të cilin Allah përmendit vetëmi njeri me emër në Kur'an, për nga sahab të fjallë, se patën vlera këta njerës. E vlerat nuk janë në pasuri, por ja që shejtani frynë hunë,
dhe i qojnë unë përpjet me ndojnë se kanë vlera. Jojo, vlera është në iman, vlera është në karakter, në etik, në borni, në burë dhe të më kanë muslimani. Muslimani dhe burë me pas parime. Kaj njeri është i madhë të Allah. Për ata dhe për të kemë argumente sa dush me folë të insaba. Ka thonë sallallahu alaihi sallam, rubbe rëgjullin, esha dhe akber, leu aksema lallahi le e bërrehu. Ka ndo një njeri, i pak krehur, i plëhnosur, o në sofe nuk talen kush me ullë. Po nuk nuk talen kush me hyë, me u, me himrana, për ashtë të qëtë. Të njerëzit s'ka pesh. Ama të Allahu lëu akseme ala Allahi le e bërre. Qaj përsan që s'ka pesh të ju njerëz. Po të bënd të be Allahu në diqka o zëtë pash malnin panë shashi në vend zëtë e që në bënd vend. Minjë Allah e përdiqë do astina. Pse ka pesh të Allah ndoshta gjepa të thati ka. Këthejhemi të ajetët Kur'anore. Pra Nuhi pa thëtë, o ma e nebitarit il mu'minin, o nuk muj me i përmi përzanat a zëti, mëse dhash, la ilaha illallah, in en illa në dhirën mubim, on misionin të amë do të kry, on jam lejmëtar, on u atërje ki vrejtje njerëzve, u thrasti fjale, la ilaha illallah, dhe o të reki vrejtjen nga mës besimi kësaj fjallë dhe nga mës pasimi me si pejgamber. Kaq. Ata që vinë me mu, janë me mu në dynja dhe në ahiret. E ata që nuk vinë me mu, nuk më pasojnë mu, ata nuk janë me mu asë në dynja dhe nuk kanë qenë me qenë me mu asë në ahiret. E që ka bëzotë me ta, a jetin vetë, nuk punë e jemi ja. Tash, vazhdim Allahu në cek për një form tjetër të përgjigje së kërërve të poplët të nujt e që pëkalojnë në fazë kërcnu se pasi që dështuan me debate me mund nuhin dhe nuhin alej selam i sfida i shtrajti për toke atëherë për kërpëkthehen të këgjuhe forcës dhe edhe kjo është ligjë i njerëzimit të këtë gjitha gjeneratat kër i forti nuk mundet me ta mush menen me fjallë të qëqa a po nalësh a si ta kërsas sy të ziza qesin pra unë kam e metoda tjera po ma mirë nalë u bindë se sa më përdur forcë kështë e kanë përdur gjithmonë kër nuk kanë mund me i nalë me qëtë Allahot me fakte e që s'ka mundësi me fakte me i mujtë atër e kanë këthyje përdorimin, metodën përdorimin e forcës me kërsnim, me shpallje luftët të tjirë. Po i thoi Nuhit alaihi salam parjeve. Kalu la illem të ntehia Nuhu le të ku nënë minel mërgjumin. Nëse nuk e ndërprejnë këtë mision në të cilin je duke vazhduen që 950 vite në lodhë mu. Nëse nuk e ndërprejnë këtë mision tanin, nëse nuk nalësh, dije që kemi me të gorëzumë, ka me të mytë me gurë, i që jetë me kuptu sa ta kam pas fuqi për shtetë. Kam pas për shtetë fuqi. Dhe kam pas për një me. Dhe kja në mënyrin drejkë të shpallje luft kundër Nuhit alaihi salam dhe aty në fukarave tjerë që janë bashkë me ta. Por a thonë, kë kërsnim mund të zbraps Nuhin, por a thonë mund të frigojnë, të friksojnë, të tuti Nuhin alaihi salam, e jo, ata që të regojnë ftyrën e vetë. Ata ka dirën Allahot së ndryshojnë. Për dhe vlijatë Allahot së mund të friksoj. Për atë arsye, erdhe tashmë duaja e Nuhit kundër tyne. Kala Rabbi inne kaumi këdhebun.
O Zotë jam, populli im më përgënjë shtraj. Nuk po më besoj, që sa qindra vite jam duke thirrur në rrugën e Zotit. Këta nuk besoj. Inna qaumi kadhabun, populli im përgënjë shtraj. Pasi që përgënjështruan, pasi që i shpallën luft, pasi që kjo u dëshpru, se besoj kush besoj, dhe më nuk dhe të besojnë të tjerët, e Allahu, i tha se mo nuk dhe të besoj, o ma a mene ma hu i la kalil, dhe shumë pak ishen ata që besua Nuhin. Fe lebi the fihim elfe senetin illa khamsin e hama. Vashdoj me thien rukët Allah për 950 vite. Pasi që bi gjitha këto, për pas të në këtyneve, edhe i tha Nuhit, Kali anuhu, ka gjadal të na, fe këthër të gjidalina, fe etina bima të iduna, in kundemi në sadiki. Mjaft më debatove e polemizove me ne, e të prove. Nëse o Nuh, vërtet je i sinqert në atë që po e pretendon, se Allah mundet me në ndëshku, sëlla dënim, sëlla bolmo, sëlna dënimin. E pas të gjitha këtyne, Nuhi alayhi salam ju drejtu të madhët Allah. Dhe pa thët, këtu në surët e shara, Kala Rabbi inë qaumi kadhabun. O Zot, këta më përgënjështrua, këta nuk më besun, si pejgamber. Faftah bejni wa bejnu fathan wa në gjini wa më maje minë lë mu'minin gjiko zët mes meje dhe mes tyne. Ti aj që bjenë vendimin, ti aj që bënë qka të dush, hëqmi qafë më këta njerës. Dhe shpetëm mu dhe besimtarët që më kanë pasu mu. E që numri tyne ka qenë shumë pak, thuhet 80 veta për 950 vite, që pasha Zotin midis Kremlini me shku, e midis Rashke e Kraleve e Beograde, për qaq vite, e jo për qaq, po besej për 8, se jo për 800, e për 950, besej që 80 veti bani. Që shfar populli kanë qenë? Për 950 vite thuhet vetëm 80 veta, dhe ate kanë thonë disa historian, disa djelmigjese, pakevlateve të i rrëthingushte, dhe disa fukarat tjetë thjeshtit se këmë maherë. Madje, disa kanë thonë se 71 veta, e madje, ka mendim nga historian që kanë thonë vetëm 10 veta kanë pasu. Ilahi illallah. Dikush është i prisht, i gatun për gjene. Fun, i gatun, i pregaditun për me qenë land djekse e gjene. Për ata kjo i bekun, për thët, o Zët, hish në i qafë. Shka thonë Allahu të barëke wa ta'ala në vendet tjera, fëdëa rabbehu enni maglubun fëntësir, o Zotë jam. Ta më kanë gjuhë ta më qafë. Ta më kanë gjuhë më qafë. Ndihmëm jo Allah, ndihma jo të Zotë jonë. Kush për thët? Pejgamberi Allahu. Dhe ka thonë Allahu, ka thonë Nuhi, Kala Rabbin surni bima kadhëbun, o Zot, nga dhënjem, mu për balë gënjështrave, tyne që po për gënjështrojnë, japja u hakin, Zotia.
La ilahe illallah, doja pejgamberit nuk thehet mrapa në veçanti kundër popullit të tyre. E pejgamberi jo, alejhi salatu wassalam, ka thonë, çdo pejgamber e ka pas nga një dua me ulut dhe ka shfrytzu në këtë dynja, për pas meje e ka mrujtur për dite në kiametit për popullin tim, ajo është shefati, la ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam, Allahu na mundësoft shefatin e pejgamberit alaihi salatu wassalam, e me pi uj pej durve ti e kronit ti, ja rabbel alemin, tysh na ka mundësu këtë dynja me u fresku prej sunetit tina mësimeve të ti, ja rabbel alemin. E kjo është doaja që është rëzaj Nuhi. Dhe Nuhi alaihi salam tha, wala të dhar ala l'ardë min el kafirin e dejara. O Zatë, kënë sorët Nuhi atjen fëndë, asë një pabesimtar, që su ka besu mu, mëselet gjallë tokë dëzotit, asë fmi, asë plak, asë gru, asë burë, asë një njeri i cili nuk është rrugën ta mëselet gjallë. Fëndë, këta e njerës të prishur, këta njerës nuk lindin vetëm se pabesimtar. Andaj shkatërëju Zatë, diri me një, doja pejgamberit kundër tyne, dhe Allahu ju përgjigj, fa uhajna ilehi anasni il fulke bi ajunina wa wahijina, dhe maro ndërtoje anijen me mbikëqyrjen ton, me përgujtesin ton, fa i dha gja e emrona, e kur të vije urdhëri jon, kaderi jon, që mi dhanë fund aty në la ilahe illallah, o afaret të nuru, dhe shpërthen to ka ujtë të qetë nga gjdo pjesë saj, krejtë botën. Thëslu këfiha min kulli zëvgjeni thnejn, kur ta shahësh se to ka, e qëtë ujim prej gjiu të saj dhe qëllë i elshën nga lartë, mërën nga gjdo gjales nga një qift femë dhe moshkull. U ahleke dhe familjen tanën klapa ta që kanë besuar, illa men sebeqa alejhi l'kawlu min hum, wala të khatibni fin ledhina dhalemu, innehum mugarekun, për pës ndaj atyre, apo ata që caktimja më shtë maheret i hershëm, se kanë me qenë për i gjehenem live, mësë më falë për ta, se kurse për djallin e vetë, mësë mi përmen ata, wala të khatibni fin ledhina dhalemu, mësë më drejta, mësë më falë për ata që kanë bozëllon vetës, innehum mughraqun, ata do të fundosen. Dhe ndërtoj kitania i bekuar, dal nga dal, thuhet për 100 vjetë, thuhet ma pak, thuhet ma shome, ka qenë ania më e madhe në botë që kanë pa ndo një herë njerëzit. La ilahe illallah, e ndërtojnë të anien, popullit talaj me te, më dje, kanë thonë historian, kur juve aq i natëqorë dhe kërëneq kanë qenë, kur juve në të koha me vdekë, e shenën se janë afru vdekjes, u alenin emanet bive, për i zëtë zëtë, më zga bëni me pasu Nuhin. Emanet bja vla, sa të një gjallë më zga bëni me pasu Nuhin. La ilahe illallah, dhe i erdi fundi. Dhe Nuhi aleyhi selam, ndërtoj anijen, dhe Allahu i tha, mërri që pa në jetë ata që kanë besu, dhe për gjdo kërjesën nga një qift mashkull dhe femër.
Dhe pëthët Allahu këto, fe enjejna wa men ma'ahu fil fulki el meshhun, dhe e shpëtuam Nuhin dhe ata që ishin me te në anijen e mbushu plët, plët me njerës, me shpes, me shtas. Një katë shtast, katë të dytë njerës, katë të tretë shpes. E shpëtua Nuhin dhe ata që besuan me anijen të mbushu plët, thumma agrëkna ba'du l-baqin, ndërsa pas e këtaj që të mlanije dhe ujë të ngritë, të që anije nalë, dhe rësanije pëhec, këta të tjertë me ndunë se pun shakaje, me ndunë se pun ereshe atmosferike dhe vërshime normale, por nuk është mahabeti për reshje e për vërshime. Por mahabeti është për një katastrofë, për një përmbysje, për një tufan që do të mbahet men deri në kiamet. Dhe subhanallah, së dhe kësaj ditën katërant e botës, njerëzit e din, e kanë për cilë, flasën dhe kanë me për cilë tufanin që kanë dodhur ndo njëherë me parë. Këte din edhe me kasit, e kishin kokat e tyne për ata Allah pja për men, a nuk pëtut në më rëdhiju që i bëndë Zotit Helaq, që i shiboni poplën Nuhit Alehi Selam, a nuk pëtut një Allah të ju njerës. E thamë që limja jetë është një akujtu, pejgamberit më dhonë gajret, po të njëjtën ku edhe atyne që mund që gjithë dhe juve njëjtë a gja, që i ka gjithë ata që kanë qenë para jush. Thëtë Allahu në fund kretë, inë në fidhani kele aje, më të vërtetë, në tregimin e Nuhit alayhi salam, me të vërtet në atë që ka i bën një Zoti Helaq, e shkatërroi deri më një popullin e Nuhit alayhi salam, ka argumente të mjaftueshme për ata që kanë mend, për ata që kanë sy e shohin, për ata që kanë veshën dëgjojnë, e për ata që kanë mendje logjikojnë, mendojnë, me kuptu se Zoti është hak te bareke ve taala, dhe se kërcënimi pejgamberëve është hak, dhe se gjeneti dhe gjehnemi është hak, wa ma kanë e këtharohë mu'minin, por me gjithë argumentet e shumë ta që i ka sjellë Allahu, tek Nuhi, shumica e popullit Nuhit prapë nuk e beson, një të ngjatë tek pejgamberët e tjerë, wa inna rabbeke lehuwa l'azizur rahim, dhe me të vërtet, Zotit u Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, është i plot fuqishëm, fuqia ti është absolute, me bo qka dhe, këndërshtarë të tu, kur të dënë, të në të shkatë, të shkatëra, shkatë do një banë, që shë bënë aty në kotë Nuhit, në kotë Musaot dhe të tjerë, po ashtë Allah është Ar-Rahim, i mëshirë shumë dhe juve, që shke i mëshirë shumë dhe Nuhit, i mëshirë shumë dhe Ibrahimit, i mëshirë shumë dhe Musës, dhe i mëshirë shumë dhe pazuzëve të tyre, dhe është i mëshirë shumë gjda i gjdo muslimani. Allahu në ruhjit iman zemra tona, ja Rabbel Alemin, e në bo për atyre cilë përfitoj, nga jetë që kanë të gjoj, dhe me te punoj, Allahu më amin, ka natyrisht ke ishte shumë në pika të shkurtra, gjithë ajetë që ka mundësi me thamë për Nuhin a.s. Por dëshmë qëllimisht që ta përmledhëm në një ligjerat, e mës të ndajmë një dy pjesë për të shkuar me emrin Allahu Tazza wa Jall në ligjerat e në ardhme, tek Hudi a.s. dhe popëllit ti në adë, dhe i ratëherë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.